Krishti u ngjall. Të nderuar dëgjues të Radio Ngjallje, për përshëndetje. Ju uroj edhe sot një ditë të mbarë përmes valve tona në 88.5 MHz Tiranë dhe në Durrës, në Elbasan në FM 93.4 MHz, në Fier në FM 98.7 MHz, si dhe në zonën e Korçës në FM 88.7 MHz. Sot në rubrikën e ftuar i ditës, me mua në studio është zoti Eno Bariami. Eno, përshëndetje. Përshëndetje, kënaqësi. Me Enon do të flasim për një temë interesante që na prek të gjithëve në fakt. Duhet bërë një prezentim të shkurtër për Enon, i cili është sipërmarrës, konsulent, trajnues menaxhimi personal dhe profesional. Dhe me Enon do të flasim pikërisht për menaxhimin, por për menaxhimin e stresit. Stresi dihet është konsideruar nga sociologët si sëmundja e shekullit, po ashtu edhe nga psikiatrët, e cila sjell dëme somatike por dhe psikologjike të mëdha për njerëzimin. Eno, në fakt nga se shkaktohet stresi, cili është burimi dhe pikë së pari çfarë është stresi? Po, faleminderit për pyetjen. Është mirë që ta nisim pikërisht me njohjen e stresit si fenomen. Ju e thatë shumë mirë që është sëmundja e shekullit ose fenomeni që na ul produktivitetin më shumë se çdo lloj gjë tjetër. Dhe në fakt stresi në termat përgjithshëm është thjesht një shqetësim. Pra, është kur njeriu rresh se qenuri i qetë dhe shqetësohet. Është si puna e avionit, kur fluturon në një kuotë të mirë, ka një balancë dhe fluturon drejt, por kur ka turbulenca, fillon lëkundet avionit dhe sjell atë gjendjen e shqetësuar. Kështu ndodhet me njeriu. Në jetën tonë ndodhin turbulenca, pothuajse çdo ditë statistikisht, çdo njeri përballet gjithmonë me situata që mund të shkaktojnë shqetësim, por ajo çfarë është interesante për të ditur, është që stresi nuk është një faktor i jashtëm. Pra jeta është gjithmonë dinamike, gjithmonë ka gjëra të paparashikuara, surpriza të këndshme të pakëndshme, Lajmi i mirë që duhet bazohemi është që stresi shkaktohet së brendshmi. Pra nuk është ajo çfarë na ndodh, por është reagimi jon qasja jon ndaj asaj që na ndodh. Pra turbulencat shkaktojnë përbrenda nesh në saj të reagimit ton. Nëse bëjmë një reagim të pakontrolluar ose të nxituar, ose që është në kontrast me atë që na ndodh, ose të egzageruar, ose kontradiktor. Kjo shkakton turbulenca në gjendjen tonë emocionale dhe impakton edhe në gjendjen tonë mendore. Dhe kush mund të jetë shkaku kryesor që shkaktojnë këto turbulenca, është kur njeriu ka pritshmëri. Sa më shumë pritshmëri të ketë mbi ato që do i ndodhin në realitetin e jashtëm, aq më shumë ky individ është i predispozuar të stresohet. Pse? Sepse ka thënë Einsteini përpara nesh shumë herë më mirë se ne, në teorinë e tij të probabilitetit, gjasat për çdo ngjarje që ndodh gjithmonë janë në probabilitetin 1 në 1 milion. Që do thotë, nëse ne kemi një pritshmëri të caktuar, për shembull, bie fjala, do ngrihemi në mëngjes, do shkojmë në punë, kemi një takim dhe ai takim do dalë shkëlqyer. Kjo është pritshmëria jonë për takimin. Tani gjasat tona që ky takim dalë shkëlqyer janë 1 në 1 milion. Pra, mund të dalë shkëlqyer takimi, po jo ashtu siç e presim neve, sepse ne, duke qenë se kemi dëshira, kemi gjithmonë duam të jemi më mirë, gjithmonë duam më të mirë nga veta jonë, po edhe nga të tjerët, sepse është pjesë e natyrës tonë, ku përmbledhet dhe egoja. Pra duke pasur ego, gjithmonë i projektojmë në fantazinë tonë këto dëshira. Në rastin konkret, nëse shkojmë në takim, ne në një farë mënyrë parashikojmë, pra kemi pritshmërinë se takimi do vër mirë, ne do jemi të ulur në X pozicion, do hapim prezantimin, do dali Y gjë të prezantimit, klienti do sillet në një mënyrë X. Dhe gjithçka do verë më së miri sikur se ne dëshirojmë. Kjo krijon pritshmërinë. Tani çfarë ndodh? Realiteti është sikur vemi në takim, gjasat që të ndodhin janë 1 në 1 milion. Që u thotë klienti nuk ulet te karrige që dëshirojmë ne, ulet në karrige tjetër. Prezantimin ton ne kishim parashikuar ose kishim pritshmëritë ishim në formë, nuk jemi në formë, jemi të papërgatitur. E kështu me radhë ndodhin gjëra që ne nuk i kishim pritur, të papritura, dhe këto na ulin performancën, na shqetësojnë, na shfaqin turbullirat e brendshme dhe si rrjedhojnë na stresojnë. Pra, sa më shumë pritshmëri, aq më shumë njeriu është i hapur ndaj fenomeneve të stresit. Sa më pak pritshmëri, probabiliteti i tij zerohet në një farë mënyrë, dhe ai shikon të gjitha mundësitë si oportunitete. Dhe nuk fillon të shikojë probleme apo turbulenca, por shikon sfida, dhe mundësi, sepse nuk ka një pritshmëri bazë. Mos keq kuptohemi, nuk do të thotë, kjo do të thotë eliminojmë pritshmëritë ose të eliminojmë komplet dëshirat, por çështja është mos jemi emocional, subjektiv të ndryshe, po të jemi racional, pra me mendë kokë dhe objektiv. Sa më objektiv, aq më shumë do shfrytëzojmë çdo mundësi që na jepet, çdo të papritur le të themi të madhe, mund ta vëmë në avantazhin ton sepse jemi objektiv dhe si rrjedhoi të përgatitur.
E kuptoj. Por cilat janë dëmet psikologjike dhe ato fizike që shkaktohen nga stresi? Po, të falenderoj edhe për këtë pyetje, janë shumë interes të dim që dëmet janë të ndryshme. Pra, nëse kemi një shqetësim, ky shqetësim mund të kthehet në mërzi. Nëse kemi një mërzitje, na kthehet në një lloj boshllëku në vetvete. Pra, ndihemi bosh, nuk dimë çfarë të bëjmë, ndihemi të paplotësuar, nuk jemi të motivuar. Me këtë boshllëku mund të shfaqen edhe dyshime. Fillojmë dyshojmë të vetja. A jemi të denjë, a jemi të mirë apo ja dalim? Fillojnë të shfaqen këto dyshime që për njerëzit që fillojnë bëjnë natyra dyshuese kundrejt boshlliku të mërzitjes, fillojnë bëjnë dyshues edhe të tjerët. Te individët e tjerë që në familje, te shoqëria, te puna, te vetë vendi ku banojnë, te gjithçka që ndodh, fillojnë ta shohin me dyshim. Dhe sa më shumë rritet dyshimi, rritet edhe frika. Pra fillojnë freksohen ata njerëz, fillojnë të futen nëpër zona rehatie, të janë të ndjehen sa më të sigurt, nuk ndërmarrin veprime, nuk i shfaqen mundësira dhe nuk i shfrytëzojnë, sepse janë të friksuar dhe nuk besojnë domosdoshmë që mund t'ia dalin. Nuk kanë vetbesim dhe nuk besojnë që mundësit janë për mirë, janë për të ndryshuar, janë për të rritur. Dhe si rrjedhojnë, nuk riskojnë, nuk rrezikojnë, nuk si përmarrin, nuk ndërmarrin asnjë veprim që mund t'i sjellë rritje ose ndryshim. Dhe struken tek ajo që njihet si comfort zone ose zona e rehatis, ku ndjehen sigurt vetëm aty. Pra ndjehen pasiv të sigurt. Dhe sa më shumë rritet frika, rritet edhe depresioni. Pra njerëzit që, si të thuash, bien në këtë gjendje entropike, quhet kjo në psikologji, një gjendje vaktësie ku nuk janë të energjizuar dhe nuk shohin pozitivitet, fillojnë të luajnë shumë në mendjen e tyre, mbyllen në vetvete dhe sa më shumë mbyllen, aq shumë gjasat janë të krijojnë depresioni, me depresionin krijon ankthe, një ankth klinik do të thonë nëse është i përsëritur, dhe kuptohet që pasojat e depresionit janë pasoja shkatrimtare, jo vetëm për shëndetin fizik, por edhe për shëndetin mendor. Shpeshherë dhe vdekje prurës në fakt, sepse për shkak të stresit ose të ankthit kanë shënuar dhe viktima, pra vetvrasje. Sa i takon menaxhimit të stresit, Eno? Si mund ta menaxhojmë ne stresin? Absolutisht, stresi duke qenë një faktor, siç e tham, psikologjik, që do thotë është së pari emocional, që ne nisemi nga dëshirat tona, dhe kur ato dëshira nuk na dalin, ne reagojmë në një mënyrë të caktuar, çka na streson. Pra duke pasur psikologjik tregon që ka të bëjë brenda nesh. Pra është një gjë që mund ta vetë menaxhojmë. Si duke vetë menaxhuar mendimin ton së pari dhe sjelljen ton së dyti. Filtri parë është menaxhimi i mendimeve. Pra kërkon një vetë menaxhim dhe kërkon një disiplinë të caktuar. Gjëja e parë është mos nxitohemi, sepse nxitimi është gjithmonë shprehje emocionale, është një reagim emocional. Besoj të populli jon ka një shprehje të bukur që thotë i duruari i fituari apo jo, ose qëngji i urtë pidynona. Urtësia dhe durimi janë atributet e njeriu jo të nxituar. Një njeri nxituar do thotë që nxitet në rrethanat e jashtme. Do të thotë thjesht ai nxitet dhe reagon në bazë të rrethanës që nxit. Për shembull, bi fjala, kalojmë në rrugë, dikush i bie borijes makinës që kalon. Nëse ajo borie na nxit që ne ezëm të bërtasim ose të mbi reagojmë, duke e ofenduar, duke u egërsuar në një farë, e irrituar, kjo gjë na sjell stres. Atë çfarë duhet bëjmë? Të kontrollojmë mendimin në radhë parë. Mos zitohemi që t'i lëmë gjithçka në dorë vetëm emocioneve, por duhet veprojmë gjithmonë me mend në kokë. Në rast konkret, nëse kemi kontroll tek mendimet, ne kontrollojmë dhe emocionet. Pra truri e kontrollon zemrën, jo zemra të kontrollojë trurin, sepse gjasat janë që kur veprojmë vetëm me zemër, veprojmë vetëm në mënyrë impulsive. Dhe kjo nuk e ndan shumë njeriu na kafsha, se kafsha vepron gjithmonë në bazë instinktive dhe emocionale. Atëherë, raboria, kemi vetë kontrol? Atëherë vetë kontrollojemi. Ai i raborisë mund të vazhdojë rrugën e tij, ti vazhdo rrugën tënde, sepse ke evituar stresin dhe nuk e humbur energji. Dhe sa më shumë energji të akumuluara, aq më shumë edhe shëndet. Sepse sa më shumë të shterojmë në energjitë, sa më shumë stresohemi, aq shumë na bie dhe imuniteti. Dhe me të kontrolluar mendimet, kontrollojmë dhe sjelljen. Dhe çfarë ndodh në këtë mënyrë? Ne bëhemi më pozitiv, mendimet tona janë më të zgjedhura, nuk reagojmë, por zgjedhim, le të themi, veprim, një veprim të matur që na ndihmon edhe neve të jemi shëndetshëm dhe mos stresohemi, por ndihmon edhe palën tjetër për të mos krijuar konflikte. Dhe në këtë mënyrë kemi një jetë më të qetë, kemi një jetë më të kontrolluar, kemi një jetë më të pastër, më gjenuine dhe më të hapur, domethënë më të lirë nga stresi, domethënë. Dhe sa më pak stres, aq më pak aspekte negative të jetës. Dhe sa më pak stres, aq më shumë aspekte pozitive. Dhe një gjatë si kuptohet. Duke kaluar tek pyetja radhës, Eno, do donim një këshill ose disa këshilla në fakt për një jetë aktive sa më pak stres.
Po, faleminderit për pyetjen. Është një rëndësi të veçantë, do thoja. Në momentin që arrim të kontrollojmë mendimet tona, çka do thot mund të kontrollojmë dhe emocionet tona, atëherë me këtë nivel të lartë vetkontrolli, që vjen vetëm si pasojë e praktikës. Pra e para është vendimi, e dyta është vetëm praktik ditore vetkontrolli. Kontroll mendimet, kontroll emocionet. Si rëdhë e kësaj, çdo individ duke bërë vetkontrollin ose vetmenaxhimin, praktik ditore, arrin një lloj discipline në vetvete. Dhe ajo disiplinë, sa më shumë praktikohet, aq më shumë vjen natyrshëm pasaj. Pra themi, nëse në fillim do na duhet kohë që ta praktikojmë të disiplinë, pasi ato na bëhet zakon, pra të na bëhet e zakonshme, nuk do kemi më nevojë ta praktikojmë sepse bëhemi vet ashtu. Sepse bëhet automatikisht pjesë e karakterit ton. Filozofi lash Aristoteli, shumë ka këtë shprehjen universale, që gjen vend edhe te filozofia lindore, që thotë: mendimi sjell fjalën, fjala sjell veprimin, veprimi sjell zakonin, zakoni sjell karakterin, dhe karakteri thotë sjell fatin tënd. Pra gjithçka, kur thon ai njeriu është me fat, ai njeriu është pa fat, është ikë relative, sepse njeriu me fat është ai që ka karakterin më të fortë, që do thotë ka punuar shumë me veten dhe është përballur me shumë situata në mënyrë të suksesshme. Por nuk mund të kesh sukses ndaj situatave të jashme pa patur në kontroll veten tënde në fillim, dhe vetja fillon me mendimin. Kështu që me të ndryshuar mendimin, përmirësojmë karakterin. Me të përmirësuar karakterin pasaj, automatikisht ne fillojmë ndërtojmë atë që quhet një stil i shëndetshëm jetese. Çfarë është stili i shëndetshëm jetesës? Do të thotë që ne nuk bëjmë ato që janë në modë, ose ato që bëjnë të gjithë, ose ato që shohim vërdall, le të themi, pra të ecim një jetë shabllon që pak a shumë e bën masa më e madhe, por priremi të jemi selektiv tek gjërat që na pëlqejnë dhe që na bëjnë të ndihemi mirë. Duke filluar që na familja, çfarë aktivitetesh ndërtojmë me familjen? Me punën, çfarë aktivitetesh të ndërtojmë në punë? Dhe mbi të gjitha, çfarë qasje kemi te puna? Të punojmë për të jetuar apo të jetojmë për të punuar? Po jetuam për të punuar, atëherë tregon që kemi stres. Por nëse punojmë për të jetuar, tregon që puna është shërbim të jetës tonë private. Dhe këtu balancohet jeta personale me jetën profesionale. Që na shpenzimet që bëjmë, ambientet që frekuentojmë, hobi që mund të zhvillojmë, risi që mund të ndërmarrim, udhtime, çdo aktivitet i ri ndodh vetëm kur ne kemi një mendim të ri, që do thotë ndryshojmë mendimin për mirë. Priremi drejt mendimi pozitiv dhe nuk priremi drejt mendimeve që na shkaktojnë stres dhe na çojnë në situata stresante. Pra, shkurtimisht, mendim, veprim për të ndërtuar një stil jetese ndryshe, për të jetuar një karakter të ri, një njeri ndryshe nga ai që kemi qenë në periudhën kur ishim aq stresuar sa jeta mund të na kthejë në një mak të vërtetë. Ësakt. Më përmend pak profesionet. Në fakt sot profesionet panojnë më tepër tek luksi, nëse mund ta quajmë kështu, përpara një kompjuteri si përmarrës aktiv, por aktiv vetëm përmes teknologjisë, rrjeteve sociale, jo më aktiv fizik real. Nëse mund të krahasojmë për shembull një person i cili jeton dhe punon në periferi të Tiranës, i cili konkretisht merret me bujqësinë, me një që jeton në Tiranë dhe konkretisht merret me pajisje, një punë zyre le të themi, ku përfshihet nga teknologjia. Kush është më i shëndetshëm dhe kush është më pak i stresuar? Atëherë kjo është një pyetje shumë interesante dhe unë do doja këtu të ndaleshim pak, sepse duke qenë pak edhe relative si pyetje, është pak e vështirë ta bëjmë gjithë përfshirëse, por ne le të kapim ato elemente që mund të jenë me interes dhe gjithsesi mund të gjejë veten. Së pari gjëja e mirë ose më e mira që mund të arrijë është gjithmonë balanca. Që do të thotë, nëse kemi një punë që zyra siç e quajtë ju, që punon vetëm me teknologji, ulesh gjithkohës para një kompjuteri. Mirë është të shtojmë kësaj pune dhe aktivitetin fizik, që do thotë mos rrim ulur gjithkohës, por të kemi ato pauza le të themi, ku mund të lëvizim pak, të çojemi televizin pak shikimin, sepse vetë ekranët për shembull transmetojnë një rrezë që quhet ultravjollës, që shumë e dëmshme për syrin. Dhe nëse rri gjithkohës në kompjuter, por edhe në celular, celulari është më i vështirë. Kompjuterët kanë zakonisht një stres mbrojtës ndaj kësaj, kurse celularët janë më të predispozuar ta transmetojnë të rreze. Dhe po ndajmë gjithkohës në ekran, gjasat janë që të kemi një lodhje nervore. Dhe kur kemi lodhjet nervore, kuptojmë, nuk kemi nerva dhe stresohemi. Stresohemi dhe pa aktivitetet jashtme fare. Thjesht lodhemi dhe stresohemi shkëm dhe stresit. Kështu që pushimi, pauzat, shkëputja e shikimit nga ekrani dhe drejt një këndvështrimi tjetër, sugjerohet gjithmonë të dalë njeriu në natyrë, të ketë mundësi shplodhje, rikrijimi. 1-2 mund të ketë aktivitet fizik, ecje, shtrihje, do aktivitete që mund të zhvillohen edhe në zyrë, por që ndihmojnë shumë që të alternohet kjo gjë. Ndërsa rasti i personit që punon në periferi dhe nuk ka punë zyre, por ka një punë fizike, le të themi,
Po, ky person në fakt mund të jetë më pak i predispozuar të stresohet, sepse jeton në mënyrë natyrale, njeriu vet si qenie, si thua, është e përgatitur me të gjitha rekuzitet për të jetuar në natyrë, për të prekur gjërat, për të kapur, për të ecur, për të kacavjer, domthonë. Pra jemi një qenie që duhet jemi të lidhur me natyrën. Sa më shumë shkëputemi me natyrën, aq më shumë jetojmë artificialisht në një farë mënyrë, virtualisht. Dhe si rëdhoi rreziqet janë që stresi të na zhvillohet më së tepërmi sepse mund të kemi imagjinata ose përfytyrime që nuk janë reale, po janë virtuale, domethënë. Dhe njeriu si qenie nuk mund të jetojë vetëm virtualisht. Njeriu që jeton në natyrë, po, merret me bujësi, ka një jetë më bazike, por ama është një jetë më pranë natyrës. Si rëdhoi duke pasur një jetë më natyrale, më bio le ta quajmë. Gjasat janë që ai të ketë më pak dhe pritshmëri, sepse i ka të gjitha gjërat më së shumti në kontroll, sepse është ai dhe natyra, puna e tij e krahut, si thua. Por edhe ky njeri mund të krijojë një lloj mini balance duke pasur akses në teknologji. Kjo do i sillte atij ndoshta një informim më të mirë, një komunikim më të mirë. Nëse ai merret me biznes bujqësor, mund të arrit të ketë më shumë vizibilitet dhe kontakte të biznesit. Pra shkurtimisht, gjithmonë është e balanca 80-20, pra nëse njeriu punon 100% në zyrë, është e dëmshme, duhet të jetë 80% në zyrë, 20% në natyrë. Në rastin tjetër, anasjelltas, nëse është 100% natyrë, është mirë 80% natyrë, 20% në teknologji. Por edhe një diçka të fundit, pse është më i rrezikuar personi që ka më shumë akses te teknologjia, janë dhe fakte statistika që janë shpallur gjithandej që përdorimi i smartphoneve, kryesisht në një kohë të pakontrolluar, shkakton dëme. Shkakton dëme dhe dëmi i parë është varësia, domethënë. Sa më shumë të rrim në smartphone, sa më shumë bëjmë scroll, sidomos tek rrjetet sociale, që nuk janë keq për rritjen e vërtetës, po gjithmonë kur e teprojmë atë përdorimin, automatikisht ato krijojnë varësi. Si krijohet varësia? Krijojnë atë që quhet hormoni i kënaqësisë, që është dopamina, dhe që na bën edhe gjithmonë të bëjmë këto scrollet, të kërkojmë, të shkojmë notification, të shkojmë mesazhe, sepse është efekti surprizë që ne marrim. Dhe në moment që nuk marrim surprizë ose rrim për një person që ka përdorur disa vite rrjetet sociale, në moment saktuar nuk e përdor më, ai person mund të ndihet keq, keq në anën shëndetësore, në anën psiqike, sepse nuk ka nivelin e dopaminës më të zhvilluar. Dhe kërkon duhet gjithmonë në kërkim të rikthimit në atë jetesën virtuale për të marrë dopaminën. Kështu rreziku më i madh është gjithmonë tek interneti dhe tek përdorimi i pakontrolluar i telefonëve smart. E not falenderoj shumë për intervistën. Faleminderit juve për të emision dhe uroj të keni sa më shumë emisione të tilla që janë informative dhe mund të hym në dim kujdo. Faleminderit. Të nderuar dëgjues, kemi ardhur në fund për emisionin për sot. Ju falenderoj që na ndoqët, bashkë mirë dëgjofshim.